Në këtë pjesë, në të dy fotografitë, i shohim pikat me të cilat ne duhet i targetojmë për terapinë me valë magnetike, duke vendosur bobinën. Kjo është lobi i majtë, ky është lobi i djathtë. Domethënë në këtë pjesë, në pjesën i kemi pikat e caktuara. Për shembull, si e thash më herët, në këtë pikën këtu dorzolaterale që është, i kemi disa prej smundjeve shumë karakteristike ku hyn edhe adiksioni, vashmëritë. Vashmëritë të ndryshme. Po, vashmëritë nga të gjitha, nga substancat dhe në sjellje që e quajmë ne. Tu një pikë të veçantë e kemi vetëm për çrregullimin obsesiv kompulsiv. Që do të thotë? OCD që i thënë, domethënë, që mandej mund të ashtu. Kjo pjesa gjithmonë nisemi këtu, kjo është gjithmonë pjesa motorike, ku njerëzit mund me pas dhimbje të papërcaktuara kur kanë, ose ka pësue në infarkt në trumë dhe për me ndihmu në lëvizjen e muskulaturës. Tu e kemi kur kanë halucinacione, si që po e shihni edhe tu është kjo pika shumë ma karakteristike me njerëzit që kanë ushtima në vesh. Tanë kohën ata nga një pishkëllim në vesh. E kjo është për terapive më të mira deri sot, që lidhet me tinnitus që quhet, që ka dhënë efikasitetin më të mirë. Po, a mja hek komplet, ata nuk flitet. Po mja zvogluë në minimum. Që ta kem të qartë, mos të vazhdojmë të ajo fotografi. Pikat që i përmende, kjo vlerësohet kur të vjen pacienti se çka është shqetësimi i tij. Nëse është shqetësimi i tij ushtima në vesh, ajo aparatura vendoset te kjo pikë. A jam e qartë? Po. Domethënë, për atë arsye janë pikat e caktuara. Ne smujmë me një pikë sa truri është një kompleksitet dhe ai përveç aty ne ka funksionet të ndryshme brenda një momentit të caktuar. Ne jetën kur na shohim, dëgjojmë, analizojmë gjitha dhe të gjitha pikat janë në funksion. Tash neve na vjen cila pikë është më karakteristike për me arrit qëllimin terapeutik.